Ishte kreu i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, në një komunikim për mediat. Ai theksoi se do të vazhdojnë betejën e tyre, aksionin e nisur, dhe sigurisht që për momentin nuk dha detaje se si do të përshkallëzohet ky aksion, pra nëse do të ketë protesta apo jo. U mjaftua duke thënë që betejën do ta bëjmë në parlament. Ndërkohë që ne do të presim nga momenti në moment deklaratat të tjera, pritet që në një deklarat për media të dalë edhe deputetja Jorida Tabaku pas zhvillimit të seancës së sotme. Berisha pak më parë theksoi se kuvendi, pavarësisht se miratoi ligjet në rendite në mes të tymit, asgjë nuk do të shkojë normalisht në atë sallë derisa të realizohen të gjitha kërkesat tona. Në këtë moment e Petrit Vasili nga Partia e Lirisë është në një deklaratë për mediat. Patëm propozuar, ishte i detyruar të përmbushë zbatimin e tij që në 2021-shin në dhjetor dhe sot duhet ta fiksoni në memorin tuaj, u rrëmbyet dhe gjykata kushtetuese. Parlamenti me 75 kartona, siç e pat, rrëzoi dhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Pra, çdo pretendim i tyre për kushtetutën, për kushtetutshmërinë, për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese që përpiqen të fshihen mbas tyre, sapo e kanë rrëzuar. Rrëzuan njëkohësisht po sot me 75 kartona dhe projektligjin për uljen e çmimit të karburantit, për uljen e çmimit të karburantit, të mbajtur bllokuar prej 2 vjetësh, mbasi miratuan bordet e ajdutëve që u rrëzuan nga gjithë anët dhe gjithë botën e rrëzuan dhe atë ligj. Pra duhet të kuptoni përfundimisht që ky është një parlament i rrëmbyer, i marrpeng, i bllokuar nga një grup mafioz që punon vetëm për të vjedhur, punon për të shkelur kushtetutën, punon për të shkatruar parlamentin sepse përballë me të vërtetat është shumë e hidhur dhe i nxjerr gjithmonë për faqe të zezë. Kështu që fiksoheni që gjykata kushtetuese u rrëzua, kushtetuta u rrëzua dhe u rrëmbye peng nga ky parlament të porrash që rrje funksionon atje duke u lëritur edhe duke mbajtur kartonat dhe duke shënuar ditët më të zjeza që kursa e pluralizmi është vendosur në Shqipëri. U falenderit gjithë. Zoti Vasili, ka një tërheqje Partia e Lirisë nga aksioni opozitar në Partinë Demokratike? Unë jam këtu ballë për ballë me ju tim flet për tërheqje. Po pse nuk keni bashkuar pjesë bashkë për ta? Petrit Vasili nga Partia e Lirisë ishte në një deklaratë për mediat, ai theksoi se ky parlament është rrëmbyer tashmë dhe duket e pashpresë kjo situatë. Ne e thamë dhe pak më parë, në një tension të jashtëzakonshëm është zhvilluar situata e sotme. Siç theksoi dhe zoti Berisha, parlamenti dhe majoranca vijon asgjësimin e parlamentit, e pluralizmit në Shqipëri dhe qendresa jon do të jetë pak thim. E kam bërë gjithë kjo qëndrese, ka bërë Ramën të ndihet i pashpres, por ne nuk do të ndalemi derisa të fitojmë të drejta tona dhe tashmë dihen kërkesat që janë bërë publike me kohë nga grupimi i unifikuar i Partisë Demokratike. Ata kërkojnë ngritjen e komisioneve hetimore, gjithashtu kërkojnë që Partia Socialiste të mos ndërhyjë në punët e brendshme të Partisë Demokratike, siç është edhe zgjedhja e kreut të grupit parlamentar.